IKMT shem shtëpinë në xhmijë e Hoxhës. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit shem shtëpinë në xhmijë e Hoxhës. Banesa e bashkëshortjes së ish-dektatorit Enver Hoxha u shem paraditën e sotme pak muaj pas vdekjes së saj, ngjarje ndodhur në 26 shkurt. Shembja e pallatit ku jetonte Endira vjen për shkak se objekti preket nga projekti UNAZ-së së madhe.